Mirëmbrëma të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Sot do të nisim javën, javën e re me një djalë shumë të talentuar. Ai është i pasionuar pas muzikës popullore shqiptare dhe është vetëm 6 vjeç. Në fakt ai bie Tarabukut dhe Tupanit dhe në fakt kemi edhe disa informacione që ai shkon edhe në përdasma. Sot do ta kemi në një lidhje Skype nga komuna e Vitis në Kosovë, Anes Mesini. Anes, përshëndetje. Të shoj që je vetëm, do të thotë që ti do të bësh intervistën vetëm. Po. Pa ndimin e prindërve. Po. Anes, si je? Çfarë ke në duar? Do më tregosh pak? Po. Çfarë është ajo? Tarabuku. Është Tarabuku. Tarabuku ti bie ti edhe në përdasma, apo jo? Po. Më thuaj pak, ku e ke mësuar? Kush ta ka mësuar Tarabukun? Vet. Vet? Po si e mësove vet? Ku, si arrite të kuptosh ritmin? E kam shumë YouTube, kam shumë shpirin Tarabukun dhe jam shumë. Okej, okay. Tani, më thuaj pak nga familia jote, nga prindit e tu, i bie dikush do një instrument? Jo. Po në dasma, si shkonti, kush të kaftuar? Babi. Babi. Po ti e shumë i vogël për që në dasma, apo jo? Po. E ke aty babin? Po. Okej, okay. Mund t'i thuash babi që të vi të flasi me mua pak? Po. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Na është bashkuar dhe babai Arianit, mirëmbrëma. Përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje të juve. Faleminderit që jeni sonte me ne. Dua të flasim pak për talentin e djalit, patjetër shumë i vogël dhe ne na çudit di fakt ky djalë që vetëm 6 vjeç bën i bie 2 veglave muzikore, shkon në përdasma. Më tregoni pak si është njohur djali me këto 2 veglat muzikore? Po, pasion punoj me DJ-in apo dasma. Dhe këtu i ka linë si ide dhe tash bitër prindit tem ma blini të panë edhe aja blini. Edhe ja fillon ka pak tush nuk e shpia, një kolegi jemi e për dhe një tarabu. Edhe ta na këj vazhdojmë tush rrutën, kemi fillu të me morra për dasma edhe kështu. Po, vetë, pra, a i futët në internet, në YouTube, si arin të amësoj ritmin? Vetë, në për YouTube e i ka hinë kanë dëgju, edhe vetë e ka... Vetë e ka dëgjuar. Ndërko, është shumë i vogël për qenë në dasma. Si eftojnë në përdasma? E kërkojnë atë, po shoqërisht atë? Ka raste që e kërkojnë vetëm këto, me këngëtar ndryshëm, ma shumë me DJ, kur shkojnë ne, po edhe me këngëtar ndryshëm e kërkojnë vetëm këto për shumë. Ndërkohë ju e shoqëroni patjetër se është shumë i vogël. Po. Me Tarabukun dhe Tupanin, tani diferenca në ritëm si është apo janë aty njësoj? Janë si afër, po mirë, ka me mendu për mua shumë që është vetëm 6 vjet, mirë është për shumë e dyja. Anes, më thuaj pak, si ndihesh kur të thrasin në dasma, çfarë të kërkojnë, se ti je shumë i vogël, patjetër shokëve të tu i bën çudi kjo gjë. Si ndihesh ti? Mirë. Do të na luash diçka? Po. Se ti edhe këndon, apo jo? Po. Atëre, do të na luash diçka dhe do të na këndosh. Po. Atëre, dëgjojmë. Duam të dëgjojmë edhe zërin të ndanes. Hajde ti më bashkë në se u për në ova, që më dëshmë të pak me si u dashmë në ova. Hajde ti më dashni se u për në ova, që më dëshmë
Bravo, bravo. Arianit, më thoj pak, i mëson vetë këngët Anesi apo jam mëson ti? Jo, vetëm, i ndëgjojnë, edhe i vidonë vetë i mëson. Po me shkollën, si a dini, se dasmat zakonisht zgjasin edhe shumë, në Kosovë nuk besoj se mbarën shpejt. Po, me shkollën në atë sezonën e dasmat vash në pushim. Djetore dhe vazhdojmë, që ashtone tash, kur tash në shkollë, është me nojnë ta një hemë. Djali është 6 apo 7? Është 6 vjeqë, tash edhe 5 ditë i banë 7. A, mirë, 7 atërë, është akoma, është i vogël, kështë edhe në klasën e parë, edhe klasën e parë ka filluar. Qëfar i thënë shokët dhe mësuesit në shkollë, Arianit djalit, për këtë profesion? Shokët i thënë ku e mësu, apo në mësën neve, e pysin, kjo edhe së pritan, nuk pritan i thirë, shpesherë vinë, këto e ngujnë, të po muzikë. Ndërko, i hedhin lek djalit në dasma? Urna? I hedhin lek? Po, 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 ka rasti që i hedhin, i kod vetat, nuk i përzihe mune në lek. A jo? E guptaj, po nuk e dja, ka të tjerë si Anes që bëjnë këtë punë në moshka ishte vogël, apo ishi vetmi? Jo, për momentin nuk ka, tash ka pos ma herët, po janë rritë, tash për momentin është këtë. Arianit, a ke merak për djalin, sepse muzika është vështirë, së në mos dasmat kërkojnë edhe orare të sërzjatura, a mendon që është e ardhmja e djalit, apo do doje që a i të bënd të diçka tjetër? Tham drejtën, unë nuk kom dasht për me hinë këtë profesion këj hisht muzikës, po ta shkupe dënë që tonë nuk dënë tjetër se, po së këj profesioni nuk dënë. Edhe pse është i vogël për të vendosurë, se ende... I vogël është, po nuk dënë, nuk ka të ardhme tjetër se qëta dusht tjetër letëshe, menë t'i ka të instrumentet muzikore, të muzika. Pa tjetër, mirë bënd se e bënd dhe mirë. Ndërko më të rego pak, Ariani, cila është vështirësia me madhe që ka hasur Anes në këto profesion? Pra, nata, në base, vështirësia për mësuar këngë të reja, cila është sakrifica me madhe? Vështirësi këpë po tjetë pak me gjumin, se në mëronje, dhe një urë dvona dhe tash që aty pak po i bjen i ludhur, po dyqysh e ka dojnë, disi edhe nuk po kete, për kongë të reja është shumë interesant, nëse i tujnë shumë në mësu një vjërës, ko qa problema, një kongë si ta ngonë 2 herë, 3 është gjedje me mësu. Me një herë. I kërkojnë këngë tjera gjatë dasmës, qëfar i kërkojnë mësë shumë ti? Mësë shumë ti me tupanë, ku të delë, i kërkojnë për shumë ma shumë, edhe nuk e ka problemë. Nuk ka emocione, ke kur ke, vazhdo në punën e vetë. Nuk e ka probleme, nuk ka këshu emocione kër performon? Jo, absolut, bile nuk ka ndos ma ju. Po ti këndon bashkë me djalin? Jo, në vetëm DJ. Vetëm DJ, pra si kombinoni, e nisa i dasmën, vazhdo në ti, apo e kundër të? Unë e nisi, ta në vazhdo në edhe kërë pjesën e vetë, e kështu me rohë. Po dhe që të bitë zvoshko, e kuptoj, e kuptoj, unë duhet të digjoj, nuk e di, Tarabuku dhe Tupani, Tarabuku të ira në fillim, po Tupani, ne keni aty e afer? Po, po. A mund të na performoj diçka djali? Po, po, pa tjetër. Se është dhe vegele madhe, shumë i vogër. Ja ta digjojmë. Qëfar do performoj, qëfar këngë? Po, besoj e rritën, një ritmin e shodës, do të shkojnë se kongën Ani Morinuse. Ani Morinuse. Bravo! Po ndoj një tjetër, më qenë se e nisëm? Ndoj një tjetër ritëm? Kush është ajo që i kërkohet më shumë? Bravo!
Bravo, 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 bravo. Një Duart Trokitje nga Tirana e drejt në Kosovë për këtë djalë kaq të talentuar. Bravo, të lumë tanes. Arianit, më dëgjon? Urna. Po, atëre, të pyes pak, a mendon që djali është, e thamë edhe njërë shumë i vogël për të vendosur për të ardhmen e ti, po a mendon që do t'ja dalim ban në tregun e Kosovës, sepse pa tjetë muzika popullore është shumë e përhapur, a i më vonë mund të ndryshoj, po si është e të ardhmen? Dose që po se qysh tash kanë fillu edhe oferta për vitin e arshëm, rezervime si ndorsma, ngjirime viti 3, ngrupe me topona, show që po shkojnë. Besoj që kam e gjithë vetën këtë lami, me që se tash është herën është apër me folë për to, po besoj që këtë lami e ka zgjedhë dhe me ta dhe të vazhdoj. Po në shtëpi, bënxhur, ma, qëfar thënë kom shindë? Në shtëpi, gjdo ditë e ka këtë kur të dënë i merë me u ti në 12 natës, që të ushtranë, po nuk kemi probleme me këshi mirë është. Nuk janë ankuar, e? Nuk janë ankuar, absolut. Tani, Arianit, ti sistemon në agendën e ti, le themi je menager, të lëmë kështu. A i zjedh dasma që shkoni, apo mjafton tjetë një pagese mirë dhe shkoni? Si e përzit një dasmën? Tam drejtën, ashtu në ma shumë tash këtë sezon që shkoj, është orë me mua, dhe ma shumë si reklam, si afirmim, nuk kemi posë një shka qmem ose një shka, po besoj që tash në tarnën, do të me vendosë një shpim edhe me vazhdo. Pa tjetër, pse jo, mirë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne. Anes, do të mbyllim me një të fundit me Tarabukun? Diçka të shpejt? E mbyllim. Arianit, falenderoj shumë edhe mbyllim me një performans të shkurtër. Falenderoj shumë mirë. Faleminderit. Anes. Sa i shkathët, bravo, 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 faleminderit shumë. Mirë pafshim, Anes. Mirë pafshim. Faleminderit shumë. Mirë, ne do të shkëputemi në pak minuta, publicitet shihemi pas pak në pjesën e dytë.